Monici dhe Bosnjë-Hercegovinës. E qartë, por me këtë rast edhe e përmendet, po si e shini këtë epilogun përfundimtar të kësaj nisme, pas asaj edhe që tha sot Didi Rama? Nuk mund të bëhet një politikë në këtë rajon kundër Amerikës dhe kundër Bashkimit Evropian. E qartë. Është e qartë, domethënë akoma Kina, Rusia, vendet e tjera të fuqishme nuk kanë aq fuqi sa të ndikojnë dhe ta, domethënë nëse ato do të kenë këtë fuqi që ta bëjnë lojën e tyre në Ballkan dhe ta shporin ndikimin amerikan dhe evropian nga Ballkani, atëherë besoj që Amerika veç do të nuk do të jetë superfuqia e botës, do të jetë vetëm një fuqi dhe do të jetë drejt fundit të saj. Kështu që përderisa amerikan dhe evropian të thonë të njëjtën gjë këtu, atëherë ka për të bërë ashtu si që thonë ata, dhe jo si që thotë Edi Rama dhe si që thotë Aleksandar Vučić. Vetëm me këtë, dhe më thonë, vetëm mund të, me këtë iniciativë, kryeneqe, që në thelb ka një gjë evropiane, edhe ka një gjë që e kërkon edhe Amerika edhe, po më dojë përëndimi, e që është që vendet e Ballkanit Perëndimor duhet i hapin kufi, duhet përgatiten për Bashkimin Evropian e tjerë e tjerë, por si mbas një rregullit të caktuar, jo nga ta vetë, jo nga Serbia e Shqipëria, por nga rregullat që i përcaktojnë Amerika, Brukseli dhe Washingtoni. Dhe nëse kjo nuk respektohet, atëherë iniciativa e tyre do të përballet me dështim. E qartë, gjithashtu zoti Spahiu edhe emisari i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak do të vijë nesër në Kosovë dhe pritet që brenda këtij viti të ketë edhe një takim në meskurtit e Vučićit. Na tregoni se ku është ky proces aktualisht, zoti Spahiu?